Sot Këshilli Komunal i Komunës ku Manovës mbajti mbledhjen e rregullt të rëndit të ditës së 28, ku në rëndite ishte miratimi procer verbalit nga mbledhja 26. Çerek raporti për realizimin e buxhetit të Komunës ku Manovës për çerekun e tretë të vitit 2014, propozim plani i programeve për zhvillim të Komunës ku Manovës për vitin 2015, propozim programi për regulim të trollin ndërtimor, ndërtim dhe mirëmbajtje të infrastrukturës komunale të qytetit të Kumanovës për vitin 2015, propozim programi për ndërtim, riparim, mirëmbajtje dhe mbrojtje të rrugëve lokale dhe regionale në komunën e Kumanovës për vitin 2015, të gjithë unanimisht janë miratuar në Këshillin Komunal të Komunës Kumanovës. Revolta e qytetarëve zbret sërish sot në qendrën e Tetovës kundër ndoqjes së ajrit. Qindra tetovarë marshuan sot nga qendra e Tetovës në për rrugët kryesore të qytetit, në vazhdimësi të protestave të filluar më parë si reagim ndaj ndoqjes së ajrit dhe neglizhencën e qeverisë ndaj ndoqësit të madh Jug Hromit. Mes debateve të ashpra dhe nevojës për ngritjen e vetëdijes së qytetarëve për përkraje më të mëdha të protestave kundër ndoqjes së ajrit, qytetarët kërkojnë nga autoritetet të marrin masa të mënjeshme për mbylljen e fabrikës Jug Hromit. Matjet e kryera sot tregojnë se niveli i ndoqjes ka arritur 6 herë mbi masën e lejuar. Kjo gjendje vazhdon, domethënë, për shkak se ata, qeveria e Republikës së Maqedonisë, po vazhdojnë me arrogancë të përkrahin ndoqësit dhe jo të mbrojnë qytetarët e Tetovës. Tetova me rrethin po vuan gjithmonë më shumë nga rritja e kancerit dhe ne po ju bëjmë ftesë për këtu gjithë qytetarëve që sa më shumë të angazhohen, që sa më shumë të lëvizin për mbrojtur veten e tyre. Nga këtu shfrytëzojmë rastin që bëjmë ftesë gjithë qytetarëve të Maqedonisë, të cilët jetojnë në qytete të ndotura, që të angazhohen për të mbrojtur veten e tyre. Nuk mund presim mbrojtje nga një qeveri e cila prioritet ka përzënjen e shpirtrave nga objekti i qeverisë. Nuk mund presim mbrojtje nga një qeveri e cila është angazhuar të krijojë një barok në qendër të Shkupit, në vend që të merret me problemet reale të qytetarëve të tyre. Ne duhet që 20 vjet ta durojmë të na helmojnë. Edhe kjo ku ka ma qesharake se kjo punë. Mendoj qesharake në thojza, humor i zi. Kështu të vajtoje njeriu, bije vendim qeveria edhe thot do i helmojmë qytetarët e Tetovës edhe një dy vjet. Do vazhdojmë edhe një dy vjet ti helmojmë ne qytetarët. Une nuk e di qa presen këto qytetarët e Tetovës. Nuk e di si mundet mos tjenë sot këtu. Jam jashtë zakonisht i mlefosur. Duhet gjithë qytetarët tjenë këtu dhe të protestojmë edhe të shkojmë ne vetja vëndojmë drynin asaj fabrike. Nëse qeveria e lejon neve të na helmojnë, atëherë ne po pajtohemi me atë. Po t'ju them drejtën, unë po dëgjoj disa deklarata të natyrës më shumë arsyeshmërisë ekonomike për ta mbajtë edhe më tutje këtë burim të helmit qytetarëve dhe 1.200 punëtorë që janë kanë transishëm. As 100.000 punëtorë nuk janë transishëm, krahasimisht me 100.000 qytetarë që duhet helmuar, andaj nuk ka kjo një baraspesh dhe ekvivalencë. Thjesht nuk është kjo një motiv që të ketë një arsyeshmëri për vazhdimësinë në standarde, do të kisha thënë tashmë afrikane, që furat që gjenerojnë helme të pakontrolluara të helmojnë këtë popullatë. Në anën tjetër, kjo duhet konsiderohet më shumë si një ndërgjegjësim, vetëdijsim i qytetarëve, thjesht nëse jo për gjeneratat e mia aktuale, por thjesht për gjeneratat e reja. Në mesin e protestuesve kishte edhe personalitete të jetës politike dhe kulturore. Maqedonia dhe Kosova së bashku do kërkojnë mjete nga fondet evropiane për ndërlidhje të re energjetike 400 kW-she mes dy vendeve për realizim të aksëve rrugore Tetov-Prizren, Shkup-Vlac, si dhe për ndërlidhje hekurudhore të Beogradit për mes Prishtinës dhe Shkupit me Selanikun dhe Stambolin.
Kjo është kontraktuar në takim të sodëm në Shkup mes Ministrit e Ekonomisë Bekim Neziri dhe Ministrit për Zhvillim Ekonomik të Kosovës Fadil Ismaili, i cili, si që është thënë, është rezultati marveshjes në takim të parakoshme të vendeve të Balkanit perëndimor në Berlin dhe Budvë, me të cilët është theksuar se bashkëpunimi i vendeve të rajonit është kyç për progresin. Projekti i parë i cilin u dakorduam si dy ministra është projekti infrastrukturor rrugor i cili duhet të lidh pikën kufitare Blac dhe Shkup. Projekti i dytë i cili është me rëndësi mes dy vendeve është rruga e cila është Tetov kufi ose Prizren dhe mandej nëpërmjet autostradës Prizren Shqipëri dhe do të kemi dalje bregdetare, projekti për përmirësimin e infrastrukturës hekullore mes dy vendeve dhe projekti fundit është projekti i ndërtimit të një linje të dytë 400 kV-she. Janë projekte që akcelerojnë veprimtaritë sekundare. Nëse Tetov, Prizren, rruga do të ndërtohet, turistët që vinë në kodrën e diellit në Tetov, në qendër skijimit ose ata që shkojnë në Mavrov, do ta kenë më afër me shku edhe në Brezovic, do ta kenë më afër me shku edhe në qendrat e Malizit. Produktet bujqësore, shërbimet hoteliere të tjera, të cilat prodhohen në Maqedoni, do të shiten, do të plasohen edhe në tregun e Kosovës, edhe të Malizit, edhe të Serbisë, edhe Unë nënshkrua marveshja për partneritet publiko-privat në Gostival për mirëmbajtje ekonomizim me sistemin për parkim sezonal në teritorin e qytetit të Gostivarit. Në konferencë për shtyp të organizuar me këtë rast, kryetari komunës së Gostivarit, Nevzat Bejta, tha se aplikimi parkimit sezonal ka qenë një kërkese ka hëmoshme gjithë qytetarve të Gostivarit, si dhe një premtimi dhëndjat fushatës parazgjedhore. Ashtu si që ka zgjedhur kryeqyteti i shtetit ton, qyteti i Shkupit, të njëjtën gjë për herë të parë në regionin e Pologut të Gostivarit e bën komuna e Gostivarit, edhe prej sot ma na do t'i japim fund kaosit të komunikacionit, çdo qytetar do t'ju përmbahet rregullave të cilët janë të parapara në rregulloren e cila do të bëhet për rregullimin e parkingut dhe parkimeve të qytetarëve të cilët do t'i lënë veturat e tyre në qytet. Dhe mjetet të cilët do të mlidhen nga pagesat që bëjnë parkimin e veturave qytetarëve të Gostivarit do të bëhen investime në të mirën e qytetarëve të Gostivarit. Tani e tutje, banorët e rajonit të Tetovës për shërim të sëmundjeve dhe intervenimeve kardiovaskulare nuk do ke nevojnë të shkojnë deri në qendrën klinike në Shkup, sepse në spitalin klinik të Tetovës filloj me pun qendra urgjente endovaskulare. Mjekët i bën dërhyrjet e para të 4 pacient që kanë vënë stenda në zemër. Intervenimi ka qeni sukseshëm, qendra do jetë hapur për ndim 7 ditë në javë në 24 orë të pandërprerë, ndërko që kuadri i spitalit është i specializuar, thonë nga spitali Tetovës.